që të pyes sepse më bëri pak përshtypje, ndoshta po ndodh çdo javë më shumë. Shumë pak demokrat përfshihen në këtë pjesë të aksionit, të paktën në parlament. Do të thënë shohim po të njëjtët protagonistë. Unë veçova zonën Stula pak më parë, ti the njihet edhe për fjalimet dhe qëndrimet e tij. Zonja Hoti ndoshta është hera e dytë që bëhet pjesë, por të tjerët janë po të njëjtët. Flamur Noka, Bledion Albati, Gazmen Bardhi, Albana Vokshi. Më thënë, janë po të njëjtët. Janë ata që konsiderohen besnikët e Zotit Berisha, ata që kanë marrë drejtimin e qarqeve për zgjedhjet e ardhshme, por nuk shohim të tjerët përfshihen, që ndoshta mesazhet dhe zërin mund ta kenë shumë më të fortë, por jo aksionet, se edhe Zoti Bardhi nuk është se përfshihet në aksione. Pra nëse e shohim, nëse Korreshi, Albati dhe Sula shkojnë të përleshen me policinë, Gazmen Bardhi shkon aty dhe thotë, çfarë po bëni? Po të që rolet në grup janë të ndare dhe Zoti Bardhi për shumë ka detyrën njeriu që do bërtas dhe do alarmoj për çfarë po ndodh ndoshta. Por për te shakaz dhe batutës, është e vërtetë konstatimi ynë që jo të gjithë marrin pjesë, janë pjesë e këtij grupi të zjarrit nëse do, që janë gatshëm të përleshen, të përfshihen në konflikt direkt herë me deputetët e mazhorancës e herë me profesorët e gardës së Republikës, por nga ana tjetër unë kam përshtypjen që ka dhe mjaft të deputetë të tjerë që kanë këtë skepticizmin që për të cilin fola pak më herët, rruga e nisur ku të çon. Dhe mos harrojmë që mazhoranca ka bërë të qartë tashmë që prej një viti kur u ndryshua rregulloria e kuvendit, ndeshkimet janë mjaft të ashpra, me përjashtimin nga kuvendi, nga punimet e kuvendit shkurtohet dhe rroga, nëse ka dëm konkret 12 milionë si ajo e karrigeve. Për paise, si qishtë ajo e karrigeve, është një kosto tjetër që do të mbahet nga rroga pasardhëse, kështu që ka penaliteti që jo vetëm të mbajnë jashtë jetës parlamentare, po ka penaliteti për deputetet që janë dhe të natyres financiare. Dhe kjo aspekt është një tjetër element më shumë, pse më herët thash, mos bindja civile më duket e shpërdëruar si përshkrim, sepse kush vendos të bëjmë mos bindja civile nuk pyet për pasojat. Ndërkohë që ne shikojmë që është një grup që është mjaft i vetëdijshëm për pasojat e aktit, nuk del kundër, qëndror aty, por nuk përfshihet në mënyrë direkte. Se cili bën llogarit e veta dhe kam përshtypjen që edhe pasojat apo rrëdhojat mund t'jenë një pasqyrim i këtyre vendimeve më pas. Dakor, do të shohim nëse do të ketë një vendim nga ana e demokratëve të mbledhur në seli pas përfundimit të qendresës së ditës së sotme dhe do të shohim nëse do të qëndrojnë të njëjtit version për kërcënim armë nga ana e policisë. Apo jo, mbetet një nga lajmet e ditës sot, besoj. Sigurisht, është një pretendim që thash është mjaft i fortë, por unë e përsëri dhe njëherë tjetër, nëse vërtet një armë është nxjerrë dhe është drejtuar ndaj një deputeti, është një akt tepër i rënd, por e kam përshtypjen do të ishte i pamundur të fshihej në prezencë aq shumë kamerave sa ishin aty në ato momente. Dakor, të drejtë, faleminderit edhe për sot.